ndryshe në Top Albania Radio. Si udem kështu me tajnë nuk knaqem, more, ke di si ka ikur koha, është fantastike. Je fantastike. Kemi më shumë se një orë bashkë. Mirë, jemi në momentin e zvendësimit të fjalëve. Ne atë rubrikën që bëjmë ne gjithmonë, jo gjithmonë, por për personazhet veçanta që edhe ti je nga të veçantë që ka ardhur në emisionin ton. Ne do zvendësojmë fjalën. Në vend fjalës seks, do vëmë fjalën muzikë. Okej. Tajna lutem kujdes zemër. Hajde. Kujdes se nuk është ashtu si mendon. A është e vërtetë që ti ke lind për të bërë muzikë? Edhe. Jo, unë s'kom lind më bë muzikë, kom lind me ekzistu. Po jo, ti gjithë për këngëtarët. Po për muzikë. Po ti përgjigjesh për muzikë? Ti përgjigjesh për muzikë, s'keti? Kom lind me ekzistu edhe me bë muzikë. Me bë muzikë. Jo me lind për muzikë. Namba 1-0. Është muzika dashuria më e madhe jetës tënde? Muzika ose? Muzika. Të kishe s'pe kuptaj. Urna? Përgjigje për muzikën. Jo s'pe kuptaj. Ti përgjigje për muzikën, drejt? Përgjigje për muzikën, s'keti? Hajde po. Hajde shkojmë. Muzikën më të mirë, bën vetë apo bashkëpunim? Varet nga kush? Varet nga aftësia. E bashkëpunëtorit. Si e shjon ti muzikën, me tone të larta apo kështu slow, këto? Me ato shqypat e vetë. Drimi, ambient. Drimi, me këto ambient kështu. Kush mendon se bën muzikë më të mirë në Shqipëri? Ne të Shqipërisë apo i të Kosovës? Nuk e di. Nuk e di. Tajna ty të mendon kush e bën më mirë muzikën. Hiç nuk varet nga nacionaliteti. Ku e shijon muzikën ti më shumë, pub, ndazëm apo në makinë? Ndazëm, më thënë, në koncert apo në makinë? Që shijon, për qefin tatë? Apa e makinë. Makinë. Për mendimin tonë, kush e shijon më shumë muzikën, meshkujt apo femrat? Meshkujt. Meshkujt, ha? Muzikë pa tekst është më mirë se me tekst? Teksti që i vjen më kujtë. Po teksti kush është? Ato fjallë të shumë syni bukur të usha. Vi melodike. Vetëm vi melodike. Thua ti ndonjëherë kur je shoqëruar, mshelja e fikat muzikë se s'pëlqen? Po. Kur erdhe këtu dëgjove muzikë në makinë apo? Ja. Nuk dëgjova, meditova. Hiç ka dëgjuar absolute. Ja ka gjiste, çfarë Ka gjiste. Tajna e kalon provën e muzikës me sukses. Ajo mirë. Sigurisht. Interesant që bën çdo pyetje. As po kim për çfarë më menu tjetër ata. Jo, kur vin personazhe puna jote nuk kemi çfarë menu tjetër. Vetëm muzikë dhe asgjë tjetër. Zemra si parashikohet Vera 2026, kështu flak, fire, koncerte. Kom punu me shiju shumë, çto di me thonë, se kom punu shumë për albumin edhe shtash po du me shiju frutet e punës tim, e muzikës. Agenda është plot në verë, domethënë, i ketë me këto koncerte, me këto? Po, më shumë këtej besoj nga Shqipëria, besoj. Po, tash te duhet më marrë pakatit. Jam kurios, kush nga vendet ku ka shqiptar, domethënë në botë, që ti ke pas më shumë kështu që të presin më mirë? Londër, Zvicër, Gjermani, në Shqipëri. Në Gjermani e kam një audiencë shumë të madhe, kështu që nuk jam vetë shqiptar, sidomos sa ti koha dhe shumë të huj. Edhe number 1 country është në Spotify, domethënë numër 1 shteti që më gojnë mas shumë tim. Rnov Gjermania. Mendi pras me shku se tepër edhe koncertet janë gjithë mirë edhe më japin shumë dashni edhe normal që është kënaqësi. Çfarë thot familja jote pas sukseseve të tua një pas njësh me një album, me një dokumentari aq të bukur i një qershori edhe gjithë gjërat që ka arritur. Lumtur janë shumë krenore edhe mami bilem ka thonë tash je kfill mo, sheqer, dhe me kurrite mo se i ndok një do vjet. Në dhjetor është plot ndryshon prefiks Tajna. Tajna, ky mbanon datën, ditën, vitin e lidhjes. Është 96, si mos e mbaj mend.
Tajna, nuk dua t'ikësh pa, se di, pa na përshëndet me aj ose me çfarë dush ti, dua që ta kemi në radio se ndoshta ne I përdorim edhe për spote her pas here. Një gjë të vogël kështu. Një gjë të vogël. Nga ato refrenet apo në një gjë të tënde. E pjenën mend ty me m'kujtu, a m'vjereni najher mu, do këtë kom hupën sytë e tu, a kive në zemër me m'strehu. Ke thonë që nuk je si aj, dole më di se aj, ke thonë që nuk je si aj. Shumë faleminderit. Aj. Ishim shumë të kënaqur që erdhe sot Shumë për të bërë këtë intervistë me ty, edhe e dim që ke bërë një rrugë gjatë, enkas për emisionin ton, dhe ne respektojmë shumë edhe vlerësojmë dhe të urojmë shumë suksese në albumin tënd të fundit. Faleminderit shumë, ishte kënaqësi edhe unë që ju njofta, që erdha dhe faleminderit shumë për energjinë pozitive. Na erdhe, do të vim tani. Do të vim ke shtëpia plazh tash, çfarë bëjmë? Amen. Faleminderit shumë, ishim me Tajnën sonte. Kolegos, shifemi të martë të tjetër. Gëzuar, dashur, super ver pat. Faleminderit shumë, gëzuar.